Fillimisht në një tigan shtojmë pak vaj. Unë përdor vaj ulliri, por ju mund të përdorni gjithçka sipas shijeve të juaja. Presim një herë në zjarr mesatar derisa vaji të nxehet. Tani tek vaji i nxehur mirë do të shtojmë 200 gram fileto pule. Vazhdojmë në zjarr mesatar, t'i skuqim për 3-4 minuta derisa filetat e pulës të fillojnë dhe të marrin një ngjyrë. Pasi janë fërguar filetat e pulës, vazhdojmë që t'i marinojmë. Fillimisht shtojmë pak kryp, pak hudër në pluhur, pak erigon ose oregano dhe pak piper të kuq. Përzihem mirë tani derisa të sigurohemi që do të bëhen bashkë filetet e pulës me erëza. Tani brenda tek filetot e pulës do të shtojmë edhe një lugë gjella me pastë domate. Përsëri përzijemi. Pasi sigurohemi që i kemi përzier mirë, vazhdojmë brenda që të shtojmë 300 gram pasta. Vazhdojmë që të shtojmë brenda edhe domate të thara të prira imët. Sipër i mbulojmë me kapak. I vendosim tani në zierje në zjarr mesatar dikun për 5 deri në 6 minuta. Dhe pas 5 minutave, makaronat duhet që duken kështu. Vazhdojmë tani sipër makaronave të hedhim 200 ml krem pana për gjellra. Përzijmë edhe një herë dhe i presim tani edhe 2-3 minuta tjera të zihen derisa salcat na lidhen edhe një herë. Pastat janë gati. Shpresoj që do t'i provoni edhe ju dhe do t'i shijoni për një drekë të shpejtë dhe plot shije. Deri në video recetat e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.